Nada contra Bussen, a Roda-se, etc. Taste. E pasërona dhe më shumë të sorin. Qërë këtu dhe më thone kena tushin komplet me zura. Ullet edhe në Hamet, veç edhe një lavabo edhe me kompletu banjën. Për qëfar kërët, qëfar dhe më thonë që gëllat? Unë e për pak e shturo, që kërë e. Për shëndetje për krejt me së të rrëthë rrotull, jeni me mua në dritin edhe sot këna orthu të kërruga që të shpijet tek qendra e Panajire, vjena këtu në fshatin Shkobaj edhe për shohim dhe më thonë kjo rruga këtu, kjo apsira këtu është shëndru në një deponim beturinash, ku kom beturina prej matronav, dhe më thonë nuk ka kësi gjësende ushimore, po kena tulla, bloka, po shohim qkas, kështu që kadal po zbresëm, ka qëment, gurë, po e shohim këtu, pra edhe gjama, këna uf, qësh me i thonë këna ufit ndryshe, qërë këtu dhe me thone kena tushin komplet me zora, me creva, me qësh dhe që thojna, kështu që krem është puna. Shohim paketat ndryshme këtu, hajde ja bojna pak një Tyson. Po e shohim gjallin është krem. Edhe pse që po shohim edhe patikat, qëtu bëll patikat mira, duro. Pavoli. Qikere, një klamet mirë mi abu. Kështu që hajde valj me mu e shohim gomat veturave. Këtu shkabinën e pomë, ta është edhe shullet edhe në Hamet, veç edhe një lavabo edhe me kompletu banjën për sët. Drasa e vorrët, dhe më thonë. Ku me ditë që ka po me kamiona, po me traktora, po edhe me shprozë këtu. Si dhe më bakë ja jopëm një qarkë. Këtë po i shojmë edhe disa thosë. Thosë me gurjen këta. Me dhe këtë po i shojmë edhe disa goma. Tek Prishtina e prijetime. Që këtë pjesë e kerët. Më tonë kështë dhe që bënë deshje edhe mënët me orën dhe i marë pjesë e kerët. Pjesë të kerët pas ka plëtë. Qëfar kërët, qëfar dhëtë më konë që gëllat? A? As në i Nissan. Qëtu pëjshojmë, pra dhe më thonë këto jënë pruvesh pjena i kompanije që drejgjë vetura, gomat. Qëtu që hajde silën pak edhe kona tjetër edhe i shojmë se qa kena, po qka së mujna me gjithë? Nësë pëgjena na i Ducata, di qka këto, se gjujnë Ducatën. Shihet, fundi kërkon, pëshojmë edhe këto të bunara. Kanë met këto qëto janë për në autostrada, milionana shte rruga. Dhe me thonë, na ma ne nuk u gudzojna me i, se nuk e dihet që mundet me nadojna i gjartë, na i elefanta, këmë di që na del këto, veç pëshojmë komplet murin. Vali, ka veç ati komplet murin e ka pru pi shpis, e ka leon këto. A ne i pjesë të asfaltit. Prishtina për jetima. Pletë renovimin e shpis, qëtu e kene dhe më të në qa. Qështë renovohet një shpi. Tonë këtu në beturina, tonë këtë bërlogë, për shojmë këtu jëmë veç 4-5 metra prej varezav, ku pushojmë të vdekurit këtu. Zdi, ma keq, shpresojmë që na i kam bu halal. Përshojmë të komplet, qërët që këku ka si
mobiljet këtën e eri që në konin me rratë, ta shkanë një të randa petë, pas ka djegë. Hajde, vazhdojmë. Pjesë të kërëllë po po shumë, në thonë këtu veç najtë këtë venë e dinë edhe këta të kërëllë. E kanë mësu këtë venë ta. Pëshojmë pra këtu rrugës për në Bërnicë, pëshojmë edhe shumafër rrugës. Jenë hëllë në Beturina, për ndryshe që kjo me gjazë do të më konë lesh gjami, thojnë, për me majtë në zetin, në shpis, që ta thasë, zdi, më thonë komplet rruga, komplet kjo pjesë është shtu, këtu për shemull është një shok qelë, në une për pak e shtura, tani problema me dalë këtut. Kjo është, dhe me thonë, gjendja, kjo zona këtu është në planin komunal, është paramendu me qenë, zonë industriale, mirë po, ma industriale se që ka që si besoj që mënët me qenë. Që që ta është për kontaktujmë dikon për i komunë, sa me këqyrë se a jënë djeni me këtë gjendje këtu edhe që ka në me bërë. Qërëmi se, që përna thëtë, fillën është të përna i hapë, së përna i hapë. Nuk bërna zvallën. Për momentin nuk është në dispozicion. Kur me ndumë që përfundoj gjithë shka e pomë, sa pomë, veturina, pashtë, tu vazhdu me veturë, përfundum në një thesar në Beturina, është pak me pra. Ljarë prej aty ku ke e mbarëzit, shtu që qërme. Qka me full, qytet i tërë. Nuk po i shijet funë. Për e shojnë, dhe me thonë, edhe kontribusin e radhës i cili ta është e pasiron edhe më shumë të sarin të rrugës për në Bërnicë. Provojnë drejtorin për shërbime Blike, Bekim Brestovci me qynë mi se, apo na i hapa, s'po na i hapa, që ka më na thonë. Drejtori i ri nuk e hap. Numrin që keni thirrur, për momentin nuk është në dispozicion. Shpresojmë që na i kthen ai përgjigje me shkrim apo si do qoftë, kështu që vazhdojmë.